300 pako me mbi 3 ton dimë ushqimore si makarona, oriz, vaj, sheqer, salc, fasule e tjerë janë nisur sot paradite nga porti i Durrësit drejt zonave të përmbytura në jug të vendit. Punojësit e autoritetit portual pas mbështetjes financiare prej 15 milion lekësh të reja nga fondi i emergjencës dhën pak ditë më parë kanë grumbulluar gjatë ditëve në vazhdim një sasi të ardhurash monetare me të cilët janë bler ndihmë ushqimore për banorët e zonave të përmbytura. Zëvendësdretori përgjithshëm i autoritetit portual Durrës, Artjan Qirici, në cilësinë dhe të kryetarit të komisionit të emergjencës në port, për Adrianet u shpreh. Kjo është faza e dytë, ne sikurse deklaruam si autoritet portual nga buxheti i portit me një vendim të bordit drejtues, dham ndihmë 15 milion lekë dhe në vazhdim gjithë punonjësit e portit pa përjashtim solën ndihmesin e tyre materiale, gjithashtu të gjithë subjektet pa përjashtim në mbështetje të kësaj le të themi iniciative, solën dhe ata dhe vazhdojmë sot dhe nesër dhe në vazhdim të çojmë në shtabin e emergjencës ku atje ka nevojë dhe nevoja është akoma në vijim të çojmë gjithë këto ndihmesa. Konkretisht destinacioni i këtyre ndihmave ku është? Ne komunikuam me shtabin e emergjencave dhe do të shkojmë te pika qendrore e grumbullimit të tyre e cila është në Fier. Automjeti me 300 pakot me madhra ushqimor është nisur drejt Fierit, ku sipas marrëveshjes me shtabin qendror të emergjencave në shkallë vendi, do të depozitohet edhe kjo sasi ndihmash nisur nga Durrësi. Burimi nga autoriteti portual bën të ditur se nisma e solidaritetit për zonat e dëmtuara nga përmbytjet do të vijojë edhe në ditët e ardhshme nga punonjësit e kompanive dhe firmave koncesionare, agjencive detare dhe operatorëve të tjerë portual.